Mirë më qesit të gjithve, falim dhe shumë që keni ardhur. Jemi sot këtu me Mirësal Lajçakun dhe përfaqësuesin special Escobar. Pas këtyre fjalëve, do të jap fjalën përfaqësuesve për fjalën. Hyrse, falim dhe shumë, mirë më qesit. Jam shumë i lumtur që po kthehem sërish në Prishtinë, Kosovë. Jam veçanërisht i lumtur që kësaj radhe po e bëjmë këtë vizitë bashkë me kolegun dhe mikun tim të madh, Gabriel Escobar. Bashkimi Evropian të Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë bashkëpunimin më të ngushtë të mundshëm dhe kjo vizitë përbashkët është konfirmim i kësaj. Dhe jemi shumë mirënjohës Shtetet të Bashkuara të Amerikës për mbështetjen në dialogun e facilituar nga BE-ja. Të dyja palët të duan të shohim Kosovën dhe Serbinë të ndrojnë këtë faqe, ta lënë të kaluarën prapa dhe të normalizojnë marrëdhëniet. Ne shohim dialogun si prioritet kyç në Ballkanin Perëndimor dhe vërtet besojmë se normalizimi marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë jo vetëm që do të zgjidhet çështjet e pasqyrura, por po ashtu do të kontribuoj në stabilitetin në rajon dhe do të sjellë përfitime shumë konkrete për qytetarët të cilët janë të lodhur nga status quo. Kjo do të krijojë vende pune, do të zhvillojë ekonominë, do të adresojë çështjet e sundimit të ligjit. Po ashtu besoj se çdo udhëheqës i zgjedhur u ka bërë këtë qytetarëve. Dy ditët e kaluara këtu në Prishtinë kanë qenë shumë produktive. Jemi takuar me presidentin Osmani, kryeministin Kurtizvensk, kryeministin Bislimi, ministrin e jashtme Gërvalla, jemi takuar edhe me udhëhecin e partive politike opozitare, e kemi bërë shumë të qartë në deklaratat tona dhe në bashkëbisedimet tona se ne respektojmë plotësisht parimet e Kosovës në dialog që është integriteti, rendi kushtetues dhe funksionaliteti. Ne pashtu kemi thënë se bashkësia ndërkombëtare ka pritur progres më të shpejt në dialog në vitin 2021 dhe shpresojmë që do të jetë kështu në vitin 2022. Ne i kemi të gjitha elementet që do të duhet të mundësojnë një dialog më të dukshëm dhe progres më të shpejt. Unë po ashtu duhet të vlerësoj faktin se partitë opozitare kanë dhënë mbështetjen e plotë për dialogun, e kuptojnë se dialogu nuk është një çështje e qeverisë, por është çështje me rëndësi jetike për Kosovën dhe ata janë të gatshëm të bëjnë pjesën e tyre të punës dhe të mbështesin procesin. Jam takuar edhe me përfaqësuesit e shoqërisë civile në Kosovë, e di se sa aktiv janë ata dhe ata luajnë dhe mund të luajnë një rol shumë të rëndësishëm, veçanërisht kur flasim për të sillë normalizimin më afër qytetarëve dhe për të krijuar një atmosferë e cila është e duhur për dialogun dhe normalizimin e marrëdhënieve. Pas kësaj konference të shtypit, unë do të takojmë edhe me ambasadorët e Bashkimit Evropian e pas kësaj do të udhëtojmë bashkë me Gabrielin në Beograd për të vazhduar udhëtimin tonë dhe të bëjmë vizitë të përbashkët në Serbi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe ngon. Dua të përsëris të gjitha që i tha Miroslavi. Pikë së pari, mendoj se në këtë rol si përfaqësues special për Ballkanin Perëndimor është më rëndësi për mua që të bëj vizitën e parë në Kosovë me të për të treguar unitet, për të treguar përkushtimin tonë ndaj dialogut, për të treguar përkushtimin tonë ndaj një tavë më të ndritshme si për Serbinë ashtu për Kosovën, ai që do të jap dyert jo vetëm zhvillimit ekonomik por edhe integrimit evropian. Jemi takuar me të gjithë udhëhecit kyç, mendojmë se kemi pasur takime shumë produktive dhe në fund të këtij procesi shpresojmë që rezultati do jetë një zgjidhje e cila do të jetë e mirë si për Serbinë ashtu edhe për Kosovën dhe kam besim se mënyra se si gjërat po duken dhe përkushtimi i partnerëve tanë evropian bashkë me mbështetjen amerikane për këtë proces do të arrijmë atje. Faleminderit shumë. Tani hapim diskutimin për pyetjet tuaja. Atje televizioni publik i Kosovës. Zoti Escobar, në shtetutën e Republikës së Serbisë, Kosova ende figuron si pjesë e saj edhe pse tashmë shtet i pavarur nga shumë shtete të botës. A duhet të ndryshohet një gjë e tillë dhe Kosova të hiqet
nga kushtetuta e Serbisë. Dhe zoti Lajçak, një pyetje për ju. Shefi juaj evropian Josep Borrell ditë më parë fajsoi ashtu për Kosovën se nuk është e gatshme të jetë pjesë e tavolinës dialoguese. Në këtë vizitë a keni vërejtur se Kosova me të vërtet nuk është interesuar për dialog, apo ndryshon qëndrimi juaj nga i zotit Borrell? Faleminderit. Faleminderit, do marrim edhe një pyetje të dytë. Associated Press, më duket. Përshëndetje, zoti Lajçak dhe zoti Eskop. Online, kam dy pyetje për ju. Fillimisht, zoti Lajçak, a ju ka kërkuar zotri Kurti premtim për të liberalizuar vizat kosovarëve dhe çka i keni thënë ju për këtë? Kur pritet të ndodhë një gjë e tillë? Dhe pyetja e dytë është, a duhet njohje reciproke pas përfundimit të zgjedhjeve në Serbi? Faleminderit. Kush dëshiron përgjigje të parë? Po filloj unë, thotë zoti Escobar. Në përgjigje të pyetjes suaj, kjo administratë, bashkë me administratat e mëhershme të SBA-ve, mbështet fuqishëm pavarësinë, suverenitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Për te i kësaj, se si këto dy vende, Serbia dhe Kosova, arrinë në një periudhë të normalizimit, duhet i lihet dialogut. Faleminderit shumë për pyetjen. Përfaqësuesi i lartë, zoti Borrell, natyrisht është përgjegjës për dialogun, ai e përcjell gjendjen shumë nga afër dhe mund të them se ai është i rrept, por i drejtë, si me Kosovën ashtu edhe me Serbinë. Ai është shumë mirë i informuar për procesin. Ne nuk kemi pasur aq shumë dialog me Serbisë dhe Kosovës vitin e kaluar, por ka shumë aktivitete bilaterale që zhvillohen mes Brukselit dhe Kosovës dhe mes Brukselit dhe Serbisë, dhe vërtet shpresoj që ky proces do të rezultoj në më shumë dukshmëri dhe me arritje më të mëdha shumë shpejt, dhe nuk duhet keni dyshim për këtë. Çështja e vizave është natyrisht një çështje që ngrihet sa herë që jemi këtu, dhe unë jam me ju në këtë. Unë vërtet besoj se Kosova meriton që të jepet regjimi pa viza, ka merituar para shumë kohë, por Komisioni Evropian ka thënë shumë qartë se Kosova i ka plotësuar të gjitha kushtet, por e dini se kjo nuk është çështje e dialogut, është çështje që kërkon marrëveshje konsensuale të 27 vendeve anëtare, dhe mund t'ju them se sa herë që i informoj shtetet anëtare, gjithmonë e ngris këtë çështje, i informoj ambasadorët në Bruksel se sa e dhimbshme është kjo çështje në Kosovë. Vërtet shpresoj se nuk do të marrë shumë kohë para se të shohim një liberalizim të plotë të vizave. Dhe në pyetjen tuaj të fundit, mandati im është shumë i qartë. Unë jam këtu të lehtësoj një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht e detyrueshme për normalizim të bardhëre me Serbisë dhe Kosovës, e cila në vetvete si emër thot shumë. Në të njëjtën kohë, me këtë definim, Bashkimi Evropian dëshiron të bëjë të qartë se u takon dy palëve, Kosovës dhe Serbisë, të vendosin se çfarë marrëdhënie shtëndërsjella duan të kenë. Nuk na takon neve të imponojmë këtë gjë, por ne do mbështesim çdo vendim që marrin. Duhet të shfrytëzojmë këtë mundësi të them se dialogu nuk ka të bëjë me negocimin e statusit të Kosovës. Dialogu ka të bëjë me negocimin e marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Faleminderit shumë. Kemi pyetje tjera. Kosevi? Tatin Lazarevic nga Mitrovica Veriore e Kosevit. Pyetje për zotin Escobar. A është SBA-ja duke mbështetur akoma marrëveshjen e Washingtonit? Dhe për pyetje për të dy, ju a u keni thënë, a u keni rekomanduar autoriteteve kosovare që të mos komentojnë për mbledhjen e votave në referendumin 3 prillit në Kosovë? Faleminderit shumë, do marrim edhe një pyetje tjetër. Faleminderit. Besnik Tahiri, i Klan Kosovës. Pyetja ime ka të bëjë me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Çfarë përgjigje morët nga kryeministri
dhe nga presidentja në këtë çështje. Dhe asigurojeni që nëse ka këtë asociacion në Kosovë, nuk do të bëhet një Bosni e dytë, shteti jo funksional me Republikën Serbe brenda dhe për qytetet serbe. Ka disa kërcënime për eskalim të gjendjes në veri nëse qeveria Kosovës nuk i lejon këto zgjedhje që të mbahen në këtë vend. Çka i këshilloni ju autoritetet kosovare dhe mbështetni ndoshta idenë që serbët duhet të votojnë në ndërtesën e BE-s, ku është një zyrë ndërlidhëse serbe që po funksionon që shumë vite. Faleminderit. Faleminderit, mendoj se këto ishin 4 pyetje, por vazhdojmë. Po fillojmë me të parën. Sa i përket zotimeve të Washingtonit, ne kemi besuar atëherë, ende besojmë se ato zotime kanë qenë të kanë ndihmuar për të krijuar një besim mes palëve. Ne besojmë se aplikimi i vazhdueshëm i këtyre zotimeve është mënyrë për të krijuar hapësirë diplomatike për vazhdimin e dialogut. Pra ne shohim ato zotime si masa për ndërtimin e besimit në mbështetje të dialogut të udhëhequr nga BE-ja. Së pari për zgjedhjet, kemi pasur diskutime fillestare për këtë çështje bashkë me Gabrielin, me udhëhecit e Kosovës, dhe duhet të them se kjo nuk është çështje e dialogut, nuk ka marrëveshje në dialog që aranzhon organizimin e zgjedhjeve, por s'ka fije dyshimi që çfarë do vendimi që do të merret për zgjedhjet e 3 prillit do ketë ndikim në dialog dhe në atmosferë. Prandaj ne edhe i patëm këto diskutime, ne parim njerëzit duhet të kenë të drejtë të marrin pjesë në procesat demokratike dhe të ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike për të hedhur votën, pra për të votuar. Ne kemi folur për praktikën ekzistuese të krijuar ndërkombëtare, pra shumë rëndësishme se që ne po themi se nuk duhet ketë ndonjë aranxhim me cili nuk është provuar apo testuar diku tjetër, kemi folur për modele ekzistuese, por sigurisht ka nevojë që të kanë nevojë për një pëlqim reciprok dhe për të dakorduar për modalitetet, dhe kjo natyresht u takon udhëhecve legjitim të Kosovë Serbisë që të merë me këtë. Ne, si pasi ndërkombëtare, jemi të gatshëm ndihmojnë, ndosë BE-ja është të gatshme të ofrojë ekspertizën e saj teknike, çështje që ka të bëjë me asociacionin, apo bashkësinë e komunave serbe. Kjo është një çështje që është vazhdimisht e pranishme në diskutimet tona. Ne t'ju japim unë këndvështrimin tim për këtë çështje. Kosova është pale barabartë në dialog. Kosova ka 50% të drejtës së fjalës, që nënkupton se asgjë s'mund të imponohet Kosovës pa marrëveshjen e Kosovës. Apo pa u dakorduar Kosova për të. Unë dëgjoj shpesh këtë shprehje se nuk duam një republikë të dytë serbe. Besoj se kemi bërë të qartë shumë herë, madje edhe intervistën time të fundit, se askush nuk dëshon një republikë serbe në Kosovë. Ka një parim universal i cili thotë pacta sunt servanda, që do të thotë se ato që kanë dakorduar duhet të zbatohen. Dhe këtë po e themi të dyja palëve, po e themi këtë në Prishtinë, po e themi këtë në Beograd. Keni, si Kosovë, keni bërë shumë zotime në 12 vitet e dialogut, keni zbatuar shumë prej tyre, por është edhe një listë gjëra të tjera që duhet të bëni, si për Kosovë ashtu edhe për Serbinë. Asociacioni është një prej tyre, por pse të mos ndryshojmë narrativën? Pse në vend se të themi çka nuk duam, pse të mos themi çka duam? Si shohim ne këto gjëra që funksionojnë? Nëse duam të përfundojmë ekzistimin e struktura paralele, transparencë në rrjedhjen në qarkullin e parave, nëse duam sundim ligjit në veri. E gjithë kjo mund të bëhet në kuadër të sistemit kushtetues dhe ligjor të Kosovës. Këshilla ime është mos u friksoni nga diçka që nuk ekziston, dhe askush nuk do t'ua imponoj këtë, keni vetë besim dhe të jeni të vetëdijshëm se jeni bashkë pronar të këtij procesi, jeni partner të barabartë dhe dilni me me ndonjë qëndrim se si ishin një këtu funksione. Nuk ka asë një arsye absolutisht që të friksoni nga një proces që ju jeni duke e drejtuar bashkë me Serbinë. Dhe ne jemi këtu për të siguruar që çfarë do vendimi që merret do të bazohet në standardet, normat dhe vlerat evropiane. Faleminderit, besoj se kemi kohë për një pyetje tjetër.
Nuk e dëgjova pyetjen, ne nuk jemi pjesë e dialogut, nuk jemi pjesë e negociata, por si që tha zoti Lajçak, ne besojmë se gjitha marrëveshjet e bëra paraprakisht duhet të zbatohen. Megjithatë, ne nuk kemi ardhur këtu me ndonjë përshkrim apo propozim se çka duam të imponojmë. Në fakt, ne po u kërkojmë të dyja palëve të treguen konstruktive, të na tregojnë vizionet e tyre se si duhet të duket asociacionet, të vazhdojmë nga aty, të negociojmë nga aty, brenda kornizës së dialogut. Faleminderit shumë, pyetja e fundit. Ka dhe pyetja e mia lidhen në fakt me asociacionin. Zotë Reskobar, ju keni përmendur që ka disa modele që mund të implementuhen e që mund të formohet asociacioni komunat në Shqipëri me pa pasur këtë pushtetin ekzekutiv që e refuzon vazhdimisht Kosova. A mund të na thoni se cilat janë ato modele, cilat janë format që Kosova mundet me i zbatu që me u formu asociacioni si pas marveshës pa pas pushtet ekzekutiv? Edhe një pyetje lidhur me mesazhe që e keni përcjell nga vizita juaj lidhë që jeni në ngjyrë të plot sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, por ka një dallim të vogël për shkak që SBA-ja vazhdimisht përmend njohjen reciproke si rezultat i marrëveshjes që përfshirë që duhet arrihet mes Kosovës dhe Serbisë, derisa BE-ja fokusohet vetëm në normalizim marrëdhënies. Si e shihni zotë Reskobar këtë qëndrim të Bashkimit Evropian vetëm për normalizim marrëdhënies pa përmendur njohjen reciproke? Dhe zotëri Lajçak, a është e njëjta gjë? A do të ketë njohje reciproke nga normalizimi i marrëdhënieve, apo mund të arrijet një normalizim i marrëdhënieve siç e potencioni ju, dhe Kosova dhe Serbia të mos e njohin njëra tjetrën si shtat? Well, po filloj me të parën. My point in mentioning that there are many options. Ajo që kam thënë kur kam thënë se ka shumë opsione për zhvillimin apo krijimin një asociacion, ka qenë për të thënë se nuk është të thënë të jenë modelet që dëmtojnë sovranitetin apo funksionalitetin e Kosovës. Duhet të gjejmë një prej këtyre modaliteteve. Në fakt, ato mund të gjenden, mund të negociohen dhe mund të arrihet pajtimi për to. Dhe kjo është qëllimi i dialogut. Nuk është qëllimi i SBA-ve të imponojë ndonjë model, apo nuk është qëllimi i SBA-ve që ta zgjidhë ndonjë model në emër të dyja palëve. Megjithatë, ne mund të ndihmojmë nëse ka modele që ata duan të analizojnë. Ne me kënaqësi e bëjmë këtë gjë. Ndërsa sa i përket pyetjes së njohjes, është besim yni se vendet në Ballkanin Perëndimor janë disa prej vendeve më dinamike në tërë Evropën. Të gjitha duhet të jenë anëtarë të Bashkimit Evropian. Ato kulturalisht janë evropiane historikisht, janë evropiane ekonomikisht. Ne duam të i kalojmë dialogun, të shkojmë në një pozitë ku të gjitha vendet e njëjë njëri tjetrin janë në paqe me njëri tjetrin dhe janë në rrugë drejt integrimit evropian. Mendoj se u përgjigja në pyetjen tënde tashmë, por mund ta përsërisë edhe njëherë. Nuk ka ndonjë kundërshtim apo konflikt mes pozitës apo qëndrimit të SBA-ve dhe atij evropian lidhur me dialogun dhe rezultatin e këtij dialogu. Ajo çka thot formula evropiane se ne nuk përjashtojmë asnjë rezultat, nuk e imponojmë asnjë rezultat. Ne mendojmë se kjo është përgjegjësia e të dyja palëve që nën kupton Kosovës dhe Serbisë të dakordohen se cili duhet të jetë ai rezultati përfundimtar. Faleminderit shumë që erdhët dhe me këtë e përfunduam konferencën për pushtet. Faleminderit. Thank you, everybody. Thank you.